Të dashur qytetarë, jetojmë në kohë të vështira, në kohët kur njerëzit e këtij vendi duhet të luftojnë përditë me vështirësitë dhe padrejtësitë shumta që ka realiteti shqiptar. Jetojmë në kohët kur rinia e ka mendjen të emigrojë. Nxënësit ndërrojnë për klasa me kushte normale shkolla paturne, studentët në vend që të fokusohen te mësimi, mendjen e kanë te tarifat e rritura dhe shpiket qeveritare për punë të detyruar. Jetojmë në kohrat ku sipër marsi nuk e zë gjumi, pasi në ëndër i dalin taksat e rritura dhe taksidarët e babzitur. Jetojmë në kohët ku 90% e punësuarve e shpenzojnë rrogën e tyre brenda gjysmës së parë të muajit dhe gjysmën tjetër, një zot e di stresin që ata përjetojnë. Jetojmë në kohët ku 95% e pensionistëve kanë frikë të futen në dyqane, se nuk arrin dot të paguajnë faturën për produktet bazë të ushqimit, e jo më të blejnë ilaçet cilësore dhe të paguajnë shërbimet mjekësore që shumë prej tyre u nevojiten. Jetojmë në kohrat ku shqiptarët nuk janë të lumtur. Dhe këtë nuk e thon vetëm njerëzit. Këtë nuk e thot vetëm opozita, por këtë e thon edhe raportet e institucioneve ndërkombëtare. Sipas raportit të dy javëve më parë të Eurostat, shqiptarët në ditët e fundit kur bëhet fjalë për kënaqësinë e jetës, ndërkohë që vendet e rajonit si Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali, Zia, Serbia rediten më lart e më mirë se ne. Ditën e djeshme një tjetër raport pasqyroi këtë realitet të hidhur shqiptar. Sipas Bergjit, kënaqësia për të jetuar është rritur ndër vite në të gjitha vendet e Evropës Jug-Lindore dhe Ballkanit Perëndimor, ndërkohë që Shqipëria ishte i vetmi vend që nuk ka ecur me këtë trend pozitiv. Përkundrazi, sipas këtij raporti të Bergjit, kënaqësia për të jetuar sot është më ulët se sa ajo e vitit 2006, vit që qeverisje nga Partia Demokratike dhe ishte viti i parë i qeverisjes së saj që karakterizohej nga vendosja në qendër të vëmendjes të qytetarëve dhe sipërmarrjes, deregullimit, uljes së barrës fiskale, rritjes pagave dhe pensioneve, nisjes investime madhore, luftës frontale ndaj korrupsionit e tjerë. Partia Demokratike sot është shumë e shqetësuar për realitetin e vështirë që po jetojnë shqiptarët. Jemi të shqetësuar për ekonominë që nuk ecën në drejtimin e duhur, për taksat e rritura ndjeshëm që nuk u kthehen shqiptarëve në më shumë shërbime, shkolla, spitale e infrastrukturë rrugore. Jemi të shqetësuar për braktisin që i bëhet shtresave nevojë dhe pensionistëve, ndërkohë që shpërdorimet e parave për shpenzime luksi, rikonstruksion e zyrash e udhëtime shumë milionshe me çartra privat kanë qenë dhe mbeten prioritare për qeverinë. Jemi të shqetësuar për qindra milionë eurot e buxhetit të shtetit që çdo vit gllaborohen nga oligarkët e PPP-ve dhe faturat po aq të majme të arbitrazheve ndërkombëtare të humbura të qeverisë shqiptare. Të nderuar qytetarë, me shumë mundësi edhe ne po të ishim qeverisje, nuk do të çonim dot standardin e jetesës së shqiptarëve as në nivelet e Zvicrës, as në nivelet e Gjermanisë. Po një gjë është e sigurt, që me burimet që ka ekonomia jonë dhe me një qeverisje të vogël, eficiente dhe të pakorruptuar, Shqipëria do të kishte më në fund shpresën për të bërë një vend i denj, për të integruar në Bashkimin Evropian, një vend që përparon dhe një vend që zhvillohet, një vend që jep dëshirën shqiptarëve për ta jetuar këtu jetën e tyre dhe jo rrugëve të Europës. Ju faleminderit.